Lushnja ka festuar ditën e pavarësisë. Flamuri në këtë qytet u ngrit më 27 nëntor 1912, një ditë përpara se të shpallej pavarësia në Vlorë. Për të kujtuar këtë ditë historike, karrierët më të lartë vendore të këtij qyteti ngritën flamuri në sheshin qendror, ashtu siç u bë 112 vite më parë. Kryetaria e Bashkisë së Lushnjës, deputet, drejtues të policisë së shtetit, përfaqësues të komuniteteve fetare, përcollën mesazhet e tyre për ngjarjen historike. Qëllimi kryesor i joni është që këto data të rëndësishme patjetër ne ti përcjellim te brezat e rinj. Gjej rastin të uroj të gjithë qytetarët e Lushnjës gëzuar festën e flamurit. Të gjithë qytetarët lushnjar në mënyrë simbolike blidhen para këtij sheshi ku 112 vjet më parë plaku Ismail Qemali para se të shpallte pavarësinë në Vlorë pikërisht ngriti flamurin në vendin që ne jemi sot. Është vendi të nderojmë të gjithë patriotët lushnjar të asaj kohe që sakrifikuan veten, pasurinë, u bashkuan politikisht të gjithë bashkë në mënyrë të tillë që të krijonin shtetin shqiptar. Mesazhi im për gjithë lushnjarët është të mos harrojnë këtë ditë kaj të mirë, kaj të shënuar, sepse kjo është dita e ngritjes së flamurit ton kombëtar, jo vetëm për lushnjarët, por për ne këtu ka filluar pavarësia, independenca e shtetit të ri shqiptar. Nëntori i Kuq i Lirisë ishte programi festiv i organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve përpara sheshit të shtëpisë muze të Kongresit të Lushnjës. Nuk mund të mungonte këtë ditë edhe parada shqiptare e flamurit, ku nxënësit e shkollave me flamurin në duar ecën përgjatë bulevardit kryesor. Kësaj dite festive ju bashkua edhe ky 70 vjeçar Mekal, i cili është kërkuar për të fotografuar nga qytetarët e shumtë.